primului, a ta plăcuns de activiti, eu știu, te rog, te vende de tânat, o să mă tira. Dëshorit ju përgëzojmë gjithashtu Zoti Çeku për nivelin e lartë profesional që studentët tuaj kanë treguar gjatë këtyre studimeve edhe që sot po diplomohen me rezultate të shkëlqyera. Të gjithë ushtarakët nga Kosova në institucionet tona arsimore në fakt kanë treguar nivel të lartë angazhimi profesional duke pasuruar edhe jetën akademike dhe ushtarake të këtyre institucioneve. Me këtë rast gjej edhe një herë mundësinë t'ju shpreh ju dhe në përmjet të jush edhe qeverisë Kosovës, po kështu edhe vendeve partnere e mike e aleate, vendosmërinë e qeverisë shqiptare të Ministrisë së Mbrojtjes për të kualifikuar dhe trajnuar sa më shumë dhe sa të ketë mundësi dhe kapacitet oficer dhe nën oficer të forcës sigurisë Kosovës. Ne mendojmë se ky është në fakt një detyrim dhe kontribut real që ne po japim dhe do të japim edhe në vimësi për rritjen e kapaciteteve tuaja, për rritjen e stabilitetit në rajon dhe një mënyrë të japim dhe ne një kontribut për një forcë të re, të ardhshme, të aleancës së madhe të Atlantikut të Veriut. Zoti Çeku, Forca e Sigurisë Kosovës ka treguar karakter profesional dhe përkushtim të jashtëzakonshëm gjatë dy sfidave që Shqipëria kaloi me fatkeqësitë natyrore në veri të vendit. Kapaciteti profesional, sikurse kam thënë edhe atje dhe këtu publikisht, që ekipet tuaja kanë demonstruar gjatë kësaj periudhe tregon se FSK-ja po rritet profesionalisht me ritme të shpejta dhe ne ju falenderojmë për këtë kontribut dhe ne do të vazhdojmë gjithashtu të këmbgulim që ajo të bëhet pjesë e të gjitha institucioneve dhe iniciativave rajonale në fushën e mbrojtjes, si dhe anëtare NATO-s në një të ardhme sa më të afërt. Dua të theksoj se arsimimi dhe kualifikimi personelit ushtarak dhe civil në fushën e mbrojtjes është baza e krijimit të një trupe të aftë për të përballuar sfidat bashkëkohore të sigurisë. Në këtë kuptim, krijimi dhe konsolidimi i institucioneve arsimore me nivel të lartë akademik dhe ushtarak është thelbësor në përpjekjen tonë për të krijuar një forcë të armatosur moderne. Ekspertiza që studentët përfitojnë të akademisë bashku me ata 10 oficerë shqiptarë që kanë studuar dhe vazhdojnë studion në shkollat ushtarake më të mira perëndimore, duhet na shërbejnë si pikë referimi për këtë forcë të armatosur. Shumëfishimi i kapaciteteve profesionale të kësaj natyre dhe përdorimi sa më eficient dhe në vendin e duhur i këtyre kapaciteteve, pra këtu na del ne si ministri në radhë parë një detyrë që këtë kapital njerëzor i cili zhvillohet, përparon, rritet këtu në akademi, të bëjmë përpjekjet që të vendosen aty ku duhet, aty ku mund të japin më shumë dhe aty ku edhe mund zhvillohen më shumë, pra për të quar në vendin e dur këto kapacitete, gjë që do forcoj ushtrinë tonë duke bërë atë një organizatë efikase që përmbush me cilësi të gjitha detyrat që i ka ngarkuar kushtetuta e vendit, si dhe detyrimet që rrjedhin nga ndarësimi në aleancën më të madhe të sigurisë në botë. Ne, si delegacion nga Kosova, sot jemi këtu për shumë arsye, por po i përmendim 3 arsye. Arsyeja e parë është që ta shfrytëzojmë këtë ditë, këtë ngjarje shumë të rëndësishme, që nga këtu të falenderojmë shtetin shqiptar, qeverinë e Republikës së Shqipërisë, Ministrinë e Mbrojtjes, Forcat Armatosa të Republikës së Shqipërisë për ndihmën e jashtëzakonshme që i kanë dhënë dhe po japin ngritjes, ndërtimit dhe zhvillimit të forcave të sigurisë së Kosovës. Është një bashkëpunim nga i cili Forcat e Sigurisë së Kosovës kanë përfituar shumë. Forcat e Sigurisë së Kosovës sot janë rrugë të mbarë, shënojnë rezultate të konsiderueshme, janë tregimi suksesshëm dhe të jeni të bindur se pjesë e këtij suksesi që po e tregojnë, po e arrin Forcat e Sigurisë së Kosovës jeni ju, zoti ministër, zoti gjeneral dhe ushtarët e oficerët e juaj. Majora Taba Karduk.
qëndruar më shumë në mësim dhënien. Kemi disa leksione me disa lexime.